Të nderuar qytetarë të Shkodrës, është keqardhje të shohësh Partinë Demokratike Shkodër që është ndërruar në një klinë destruktive, një shoqat politike me një grush njerëzish pa vizion dhe pas një përgjegjësi publike, ku shpifja është kthyer në një metodë dhe baltosja është strategjia e vetme politike. PD Shkodër përpiqet mashtrojë qytetarët duke besuar se zhurma mund zëvendësoj mungesën e ideve, alternativës dhe llogaridhënies historike për atë çfarë i kanë bërë këtij qyteti për 33 vite me radhë. Mjerimi, izolimi dhe një degradim të vazhdueshëm që e marginalizojnë Shkodrën duke e trajtuar si një bashki të dorës së dytë. Sot, për herë të parë, pas dekadash, ky realitet ka marrë fund. Shkodra po ringrihet, po investohet seriozisht, po rifitohet identiteti urban, kulturor dhe social. Dhe pikërisht krahasimi i sotëm me të shkuarën i tërbon, sepse ndryshimi është i dukshëm, i prekshëm dhe i pakthyeshëm. Benet Beci nuk ndërton propagandë, por ndërton qytetin. Nuk shet iluzione, por realizon investime reale, konkrete dhe të verifikueshme nga çdo qytetar. Shkodra nuk mashtrohet. Shkodra sheh, gjykon dhe krahason. Akuzat të hedhura pa vendim dhe pa përgjegjësi nuk e nderojnë debatin politik dhe as nuk i shërbejnë Shkodrës që duam. Drejtësia nuk bëhet në podiume politike, por në institucione. PD Shkodër ka zgjedhur rrugën e vetë diskreditimit politik, duke shpresuar çdo ditë se pushteti do t'i vi si dhuratë nga qielli, sepse nga vullneti i lirë i shkodranëve nuk i vjen më. Fjala e tyre nuk ka më peshë, sepse shkodranët e dinë mirë se sa i vlen lëkura secilit prej tyre. Sulmet e tyre janë vetëm një përpjekje e dëshpëruar për të mbuluar poshllëkun politik dhe dëmin e thellë që i kanë shkaktuar Shkodrës vit pas viti. Janë teza të konsumuara, të rrëzuara nga realiteti dhe pas një ndikim real në opinionin publik. Dhe mbi gjitha, Shkodra ka bërë zgjedhjen e saj, të ecë përpara. Partia Socialiste Shkodër qëndron e palukundur në mbështetje të punës, transparencës dhe zhvillimit real të qytetit. Politika urrëties nuk do të ndalë ndryshimin, baltosja nuk do të zëvendësoj kurrë punën. Shkodra nuk kthehet më pas.